Këmbëlar ishte ditën e djeshme në Shijak, një shtëpi bari, pra një ambient, një shtëpi përshtatur për të kultivuar kanabisin, ku ishin vendosur edhe lidhjet palishme të energjisë elektrike, gjithashtu janë arrestuar edhe disa persona me syre dhe një elektricist. Shtëpitë e barit në Shqipëri, nëse deri dje e kishim dëgjuar që funksiononin vetëm Britaninë e Madhe, apo aty operonin këto grupe të krimit të organizuar, të cilat merreshin me narkotrafikun, tani duket sikur janë prezente në Shqipëri dhe po bëhen më realitet më i prekshëm, nisur nga arrestimet, nga çfarë po dëgjojmë në media. Para një viti, unë ngrita si shqetësim, që në Shqipëri tashmë është prapur shumë kultivimi i barit në ambientet mbyllura, po e theksoj këtë që, se zakonisht në media del që është kapur i laborator i kanabis, nuk janë laborator, janë thjesht kultivim në ambient mbyllur. Pra, siç mbillet kanabisi në hapësirë, pra në parcel, ku rritja e tij bëhet në kushte naturale, ka dhe një kultivim tjetër i cili bëhet në kushte artificiale. Ky është kanabisi në ambientet të mbyllur, apo shtëpitë e barit, që po i përkufizoj me një emër për të kuptuar dhe më thjesht. Ajo që të thash pak më parë është pikërisht lehtësia për të rekrutuar punëtor, apo ushtar të krimit. Dhe duke patur këtë lloj lehtësie, grupet kriminale arrin që në momentin e parë që fillojnë të fuqizohen, e shtojnë aktivitetin e tyre. Si e shtojnë? Në qoftë se kanë patur një shtëpi bari, fillon e bën 2, 3, 4, dhe kjo është në varësi të punëtorve që ti arrin të gjesh nga Shqipëria. Dhe ti i merë, i fut aty brënda, kultivimin në ambjente të mbyllura, pra të jep mundësin që ti të korrësh 4 herë prodhimin brënda një viti. Në rrasën natyrë, ti e korrë vetëm një herë, në ambjente të mbyllura ti korrë 4 herë. Sigurisht si përfaqja është me vogël, por çmimi i kanabisit që mbillet në ambientet mbyllura, për shembull në Britani është 4700 pound. Pra shkak të përqendrimit që ka, sepse nga që mbillet më pak, shërbimi është më i mirë, përqendrimi që bëhet fara është më i mirë, përqindja të THC-s si për narkotikut që ka vetë bimë është më e lartë. Shikoj, në Shqipëri sot 1 kg kanabis në ambientet mbyllura, i prodhuar pra në shtëpitë e barit, kushton 2100 euro. Është një çmim 2100 euro, është një çmim shumë joshës. Pra me 4 herë prodhim gjatë vitit, prandaj ne kemi parë kohët e fundit, në qoftë se më përpara unë kujtoj një rast në 2016-ën që e kam ndjekur, pra këtu e para 5 vitesh, ishte përshtatur një ambient që kishte qenë kantin pijesh. Ishte përshtatur me ishin sjell pajisjet, brenda ishte sjell pleu organik sepse ajo kërkon pleun, ishte sjell vazot ku do të mbille, ishin bërë instalimet, sepse gjithkush mund të ketë dëshirë ta bëj atë gjë, por nuk e bën dot sepse nuk di si ta bëj. Pra, këto punëtor bari ose këto ushtarë që quhetin, që kanë shkuar në Britani, të cilët mund të jenë zbuluar nga policia, ti edhe janë detyruar të ikin pa i kapur policia, të cilët nuk mund të shkojnë dot më në Britani sepse mund të kenë qenë arrestuar dhe janë shpallur. E vazhdojnë aktivitetin këtu. Kanë ardhur në Shqipëri dhe ata atë pundin të bëjnë. Dhe atë që kanë mësuar atje, kanë filluar ta përdorin, ta aplikojnë në Shqipëri. Dhe në Shqipëri, kjo gjë, kur nisi fillim, u duk si qesharake, sepse mendoni që kur ti mund të ambjellësh në atyrë fare letë, pse duhet të bësh gjitha të investim. Por thash, është një investim që të anëzirë shumë shpejt fitimin, pra nëse e bënë. Dhe, se mos gjatë vitit kaluar, që ishte pandemi, dhe më thënë, kultivimi i shpive të barit, është rritur sidomos gjatë kohës së pandemisë. U ndaluan lëvizjet, shumë të rinj që ishin marrë jashtë nuk mund të dilin dot jashtë, ngelën brenda. Atëherë në këto kushte çfarë bën? Gjetën këtë zgjidhje tjetër. Dhe prandaj ne kemi gjetur deri në rezidenca luksoze në kryeqytet, shtëpi të marra me qira deri te 2000 euro në muaj, të cilat janë kthyer në shtëpi bari. Dhe në rezidencë ka një problem, policia nuk hyn dot kollaj aty. Nëse janë rezidenca që mbrohen me polici private ato, edhe nëse qytetar thjesht po të shkojmë atje, nëse dikush nga brenda nuk i thot atij rojes të dera, lëre të hyj se është miku im, ti nuk mund hysh dot aty. Kështu që ata kanë përdorur, po them, deri dhe rezidenca luksoze. U kap një rast para 3 javësh, rasti i djeshëm në Shijak. Shikoj, si vjet në Shqipëri shtëpi bari janë kapur që merren nga Fieri edhe ngjitet deri në Lezhë. Pra, kënë Tiranë, në Laçë, në Mamurat, Fushkruj, Kruj, Durrës, Lushnje. Pra, fakti që këto janë kapur kaq shumë,
është sukses, janë kapur, por dëshmoj se sa masivisht janë përhapur. Dhe tjetra, po ta keni vënë re, një nga profesionet që po goditet kot e fundit nga policia, kush është? Elektricistët. Pra, elektricistët. Kemi evoluar, po marim profesionist të narkotrafiku, po marim elektricistët. Pra, dihet që të instalosh një shtëpi bari, duhet kesh një elektricistë të zotë. Ma dje, unë më zgaboj para 3 muaj që kam thënë tu, që në Shqipërishin 2 inxinjerë të cilët bënin instalime që ishte vështirë të kapnin ata... Që të kuptoheshin lidhjet e paligjshme. Që të kuptoheshin lidhjet e tyre. Dhe të cilët paguheshin për aparat të shërbim që bënin nga 10-15.000 euro. Nuk janë kapur dhe rritane. Me sa di unë, nuk janë kapur, se kam di kuriositet. Janë të afë për të bërat punë. Si e bëjnë është profesioni tyre, sigurisht janë të afë. Por unë mendoj që policia e shtetit dhe prokuroria nuk mund të luftoj shpite barit pa patur ndimën e OSHE-s duket pak që sharake. Por ato hargjojnë shumë energji. Për fatë mirë, lampat që janë shpëndarë, tashmë kanë filluar shpëndarë në Angli, janë lampa që nuk hargjojnë shumë korentë. Ka ecu teknologjia, si punë e gomoneve. Kur ne kishim gomonet në motorët që prodhoheshin në Itali, testoheshin të gomonet e krimit organizuar, sepse ata i provonin në kushte ekstreme dhe në shpejtësi maksimale. Pra, ata i kërkonin motorra më të shpejt, më të fuqishëm, që të ishin më të fuqishëm edhe se motovedetat e guardiat i financës. Dhe kjo bënte që aty të investoj dhe aty të përmirësoheshin mjetet që përdorte krimi organizuar. E njëta gjë ndodhet edhe në këtë lloj industrie. Pra, andaj ne shohim kaq shumë elektricistë, të cilët në Moskë bien viktima të lidhjeve të paligjshme, siç i kemi parë kohët e fundit, janë të arrestuar. Pse? Sepse unë mendoj që pa ndihmën e OSHE-s, dhe duhet bërë duhet ngritur një task force e përbashkët që ta krejë gjithë territorin, minimalisht për të zbuluar këta që e vjedhin energjinë, se ka dhe e paguajnë, këta që të thashë që kanë hyrë në rezidenca luksoze, këta e paguajnë energjinë. Po janë këta tjerë... Janë si me thënë konsumator të rregullt, po lidhje me pagesat me... Sot është edhe si një lloj date, pra 7 vjet më parë, ka përfunduar e operacioni i famshëm në Lazarat, pra në 2014. Pra u godit baza kryesore që ishte deri në atë kohë. Dhe ajo që ra në sy në gjatë operacionit të famshëm tash në Lazarat, ishte krijimi një fuqie shumë të madhe punëtore aty, i një perfekcionimi të kultivimit kanabisit. Aty u pa në hangar që nësi këshin parë në njëherë, ambjente, tharje, ajrimi, përpunimi, qasë u gjetët e brenda, u gjetën, në më thënë, nga 100 tonë kanabis i tharë, i bërgati për të trafikuar. U gjetën si përfaqe që shkonin gati 300 hektarë të kultivuara. Pra, u gjetën sasi të mëdha parash, u arrestuan mbi 120 veta, por nuk u goditën kur ata që e drejtonin gjithat të industri kriminale. Pra, u goditën ushtarët. Dhe nuk u goditën, do më thënë, lufta që bërë për një javë, pra në Lazarati filloj në datën 14 dhe mbaroj në datën 21. Në të njëtë norë që ne jemi duke folur, para 7 vitesh, për ertë pare policia shqiptare kishte e hyrë në gjithë teritorin e komunës Lazaratit, dhe unë kam parë drejtorin, ishë drejtorin e përgjithshëm, Artan Didi, që ka qenë i rrethuar nga mediat dhe gjitha televizionet dhe jepte konferencë shtypin mes Lazaratit. Por, sot jemi në një situatë tjetër, nuk kemi ma atë loj përqëndrimi, po kemi një loj shtrirje. Dhe që ti të shkoshti të kesh efektivitet dhe të godasësh, thashtë një shpite barit, nuk mund t'i bësh do të pa OSHE-n. Atere, duhet bashkëpunuar me OSHE-n, duhet parë se ku janë, këtë parasysh, në këto loj trafiku janë përfshirë dhe zyrtarë lokalë. Dhe tani, ma di kujtoj një rast të para disa viteve, ishte hangari i Hekurudhës, edhe ishin drejtusit e, një nga drejtusit e Hekurudhës, që i kështë këtyrë hangarin e, ku duhet rrinin vagonet e trenave që mere me toshin, e kështë këtyrë në një shpi bari gjigandër. Pra, kemi të bëjmë elektricist të arrestuar, zjarfikës të arrestuar, punonjës të efektiv, policia, apo dhe të rënejas të arrestuar për shpëndare kokaine, etjere, etjere. Ka një rast... Qfarë po ndodhë me punonjësit e shtetit? Ka një rast, që po i referohem tani, që është i freskët, është rast i ati oficerit të krimeve që ishën në Vlorë dhe tani u kapë në Saran, lavdosh Metaj. Pra, sësi u që kapë ati u kështë sësi e vogërë. Ati u kapë më zgabojt dikut e kë gati 150 ose 160 gramë. Që po ta përkëthesh në sot një dozë, në tregjësh dikut e 0.3 dhe 0.4, ka që i kanë që dozat, gramë kokaina.
Dhe po ta përkthesh të sasi, të kapur një punonjësi policie është një dorë mirë parash. Atëherë pse rekrutohen punonjësit e shtetit? E para janë pagat e ulta. E dyta është joshe e madhe që të bën krimi organizuar, e treta kur ti shikon që ka pa ndëshkueshmëri, detyrimisht shkon aty, por të kesh një oficer policie i cili bën shpërndarjen vet kokainës në një qytet që gëlon nga turistët, nuk ti ke garantuar një fitim mirë për çdo njerëz që e ka furnizuar atë, se ky është shpërndarës, ky nuk ishte vet boss krimi. Ky ishte shpërndarës që përfitonte në uniformën.